Si të duken? Mrekulli. Mrekulli, Asani mirë, Rendi si ka qenë sot? Tani, unë dua të falenderoj Dakun, sepse të gjithë u mërzitën për rastin po, që humbi në po, Çekia. Apo jo? Po. Dhe sot është Leo brenda një minuti sa po hyrin në fushë. Po, pa Asani s'pëlqeu, goli spektakolar, fare se ti je tifoz futbolli, ai Asani ta pushoi zemra fare.